Prokuroria e përgjithshme u shprehur kundër ndryshimeve ligjore në kodin penal që klasifikojnë si neglizhencë rastet e mjekimeve të pakujdesshme me pasoja për pacientët. Prokurori Kujtim Luli paraqiti qëndrimin e organit të akuzës në Komisionin e Shëndetësisë gjatë shqyrtimit të ndryshimeve në kodin penal. Fjala neglizhencë në doktrinën e të drejtës penale është një fjalë e huazuar nga anglishtja dhe përkthehet pakujdesi. Kështu që prandaj duhet shënuar ashtu siç e kërkon gjithë teknika legjislative e kodit penal. Por propozimi i mjekëve për këtë çështje ishte i drejtë për drejtë. Ose neve të bijem dakord që ta lëmë këtë nenin si pakujdesi apo qoftë dhe neglizhencë nëse terni dhe të ulim masën e dënimit, ose për ndryshe të heqim fare nenet përkatëse dhe mjekët dhe çdo personel tjetër të gjykohet bazuar mbi predispozitat e përgjithshme të kodit. Në komision debatet u ngritën edhe për çështjen e arrestimit të profesionistëve të shëndetit. Na ikin mjekët nga spitalet dhe përfundojnë në mjek lagjesh, për teknikë nuk do punojë njëri në spital. Ose do ikin jashtë shtetit. Dhe ne duhet gjejmë një zgjidhje. Sipas prokurorisë, arrestimi i mjekëve duhet të bëhet vetëm në ato raste kur policia ka një arsye të fortë.